A duhet mbyllur sërish Shqipëria, Rama paralajmëron. Kreu i qeverisë Edi Rama është prerur sot se Komiteti Ekspertëve do të njoftojë nesër vendimin nëse do të ketë shtrëngim të masave lidhur me situatën aktuale COVID-19 në vendin tonë. Rama theksoi se nuk mund të ketë një izolim derisa kjo pandemi të mbaroj, pasi do të kishte pasoja të rënda ekonomike, por edhe për anën psikologjike. Por pritet të ketë masa shtesë për lokalet dhe restorantet, apo për grumbullimet si dhe përdorimi maskës. Mëtej, Rama kërkoi të respektojnë masat për parandalimin e COVID, duke theksuar se ekspertët dyshojnë se në vend mund të ketë hyrë variante të reja të virusit. Ai tha se me ardhjen e dozave të dyta të vaksinave të Pfizer do të nisë vaksinimi për të moshuarit fillimisht ata 80 vjeç dhe 75 vjeç e me radhë. Ne nuk kemi mbetur as tek 1.000 apo te 2.000, jemi si pas planit. I vetmi moment kur nuk ishim si pas planit, është momenti kur Pfizer ka shtyr procesin e lëvrimit për të gjithë, jo vetëm për ne. Pas ardhjes së dozave të shkurtit do të nisë vaksina për të moshuarit. Do të nisë për ata 80 plus dhe pastaj do të zbresim në 75 dhe me radhë. Ekspertët tan janë dyshues që varianti jugoafrikan dhe britanik mund të ketë hyrë në vendin tonë. Këto dy variante rrisin shumë më tepër transmetueshmërinë dhe janë më vdekjeprurse. Ne duhet të zbatojmë masat. Nesër komiteti teknik do të mblidhet. Qëllimi është të rrim në ekuilibër, sepse duhet të mbajmë ekuilibër mes ekonomisë, anës psikologjike dhe shëndetit. Nuk duhet të mbyllemi në për shtëpia derisa të mbaroj kjo punë. Nuk duhet të marrim me qafë njerëz me veprime skandaloze kur gjëja është shumë e qartë, ka thënë Rama, lidhur me situatën epidemiologjike në vend. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, sot janë kryer 4562 testime, prej nga ku rezultuan 1239 të infektuar, shifër kjo rekord që nga rasti par i pandemisë. Janë 805 të shëruar, ndërsa raportohen 16 humbje jete në 24 orë të fundit. Edhe situata aktuale në spitale nuk paraqitet aq optimiste. Në 4 spitalet COVID po trajtohen 471 pacient, 32 në terapi intensive, nga të cilët 11 pacient janë të intubuar.